Spari me Glaukun kem kaluar aq mirë sa nuk mund të ankohet për lëndim. Unë për vete nuk dola as pak i lënduar nga takimi me Glaukun, por dola i energizuar, pozitivisht. Sepse Glauku tha të tjera gjëra jashtë, të tjera gjëra brenda, duhet pyesin Glaukun. Po më mirë pyesni Albinin se ja u thot Albini. Ndërsa për sa i përket pse nuk u takuam, ju siguroj që un kam vërçmos deri në minutën e fundit që të takohem me kryeministrin e Kosovës. Tani ju thash, ai ka arsyet veta, un nuk dua ta interpretoj pse, sepse ai është në një tjetër bot në këtë moment, nuk është në botën time dhe un e respektoj botën ku ai është. Ose sikletin e asaj bote. Un thjesht mendoj që kjo bota ku jam un është më e madhe se ajo bota ku është Albini. Këtu janë të gjitha leatët, të gjithë partnerët tanë, jemi të gjithë bashku, dhe Albini është shkëputur dhe është futur një botë që është e mbyllur. Por, respekt, gjithsesi, se cili duhet respektuar në hallin ku është. Për sa i përket takimit të Tiranës, edhe herë përsëris, unë kam për bosh ta ftoj. Nuk kam për detyrë ta sjell. Larg qoftë tani të kidnapoj unë në kryeministrin e Kosovës dhe të futem pastaj në listën e atyre që janë kriminal për hir të Serbisë. Apo jo. E përfiteroni ta marrun me zor Albinin në Tiranë se ç'a bëhet. Ai do është i ftuar si gjithë të tjerët